Radio, televizion i pendimi, më pranë të vërtetës. Dhe rjedhimisht edhe punë të ekqia nuk është që e paksojnë riskon. Punë të ekqia e paksojnë, gjithashtu e paksojnë riskon, këtë rast e paksojnë bereqetin. E paksojnë bereqetin për shkak se njeriu, une, në jetën reale, në jetën praktike, vallahi, kam pa shumë njerëz, të cilet kanë shumë. Shumë kanë. Dhe nuk ndjekin rrugën e Zotit, i bojnë gjuna ati. Zotit ja ushton pasunin. Zotit ja pasuni. Amo ja u ka marrë bereqetin. Ndoshta të gjitha e kanë, të gjitha ju mungojnë pas pasunis. Ju mungon rahatia, ju mungon komoditet, ju mungon knatësia, ju mungon lumturia, ju mungon harmonia në familje, ju mungon shoqënia reale. Ju mungon vëllapton, s'kan kurgjë për tyne. E shtimi pasonisë është numra tek e fundit. Sepse kurgjë më shumë do të thotë. Andaj njerëzit duhet me pas kujdes shumë nga gjunohet, për shkak se gjunohet e paksojnë riskun. E paksojnë realisht në këtë rast, e paksojnë bereqetin.